Luftimi i krimeve të rënda tash etutje do të jetë më i lehtë për policinë e Kosovës. Me këtë nënshkrim të ministrit të Brendshëm Agim Veliu, Kosova dhe Europoli arritën marrëveshje bashkëpunimi për këtë fushë. Sipas Veliut, me këtë memorandum policisë së Kosovës po i ofrohet trajtimi barabartë me policitë e rajonit. Me nënshkrimin e kësaj marrëveshje, policisë së Kosovës dhe agjencive të zbatimit të ligjit do t'ju ofrohet një mjet i nevojshëm dhe i domosdoshëm për të goditur fuqishëm kriminalitetin transnacional. Për krijimin e policisë së Kosovës, një bashkëpunim i tillë shënon një ndër arritjet më të mëdha të institucionit që drejton. Policia e Kosovës ka arritur sot 94 marrëveshje ndërkombëtare të bashkëpunimit policor, të cilat janë edhe vlerësim i zbatimit të standardeve më të larta ndërkombëtare të të dhënave personale, shfaqje e pikurisë së organizatës policore. Shefja Bashkimit Evropian e Kosovë, Natalia Apostolova, arritjen e kësaj marrëveshje cilësoi si asat dhe cila nuk do të arrihej pa pasur edhe një vullnet politik. Bashkëpunimi mes BE-s dhe Kosovës tani do të jetë në nivel tjetër për trajtimin e rasteve siç është terrorizmi, krimi i organizuar dhe shkëmbimi i informacioneve me agjencitë e zbatimit të ligjit në Kosovë. Për Apostolovën, ky ishte eventi i fundit në Kosovë, pasi përfundon mandatin për çka edhe shfrytëzoi rastin të falenderoj të gjithë institucionet dhe mediat për bashkëpunimin e treguar.